Humbu njerëzish, e pa maska. Kështu festoi pas publikimit të rezultateve të para nga zgjedhjet parlamentare. Partitë politike, bashkë me aktivistët e tyre gjatë festimit pas përfundimit të zgjedhjeve, harruan për rekomandimet dhe maskat të cilët duhet të respektohen në kohë pandemie. E për atë se sa është e mundur të rritet edhe më shumë numri të infektuarve me COVID-19, drejtori Institutit për Shëndet Publik Shaban Mehmeti thotë se do të bëhet e qartë pas 7 ditëve. Rasti i testimeve të ndryshme nga parti të ndryshme politike natën e zgjedhjeve, të kumtimit të rezultateve, mbase ka shkelje të tila të mos respektimit të rekomandimeve dhe kujdesit, mbetet të shihet për një periudhë 7-10 ditë se si do të evaluoj. A i shton se rreziku më i madh është në qoftë se ndonjë infektuar ka marrë pjesë në këto manifestime. Për ashtu e pyetja, nëse se sa raste në COVID-19 pozitiv kanë marrë pjesë në këto manifestime, se sa është transmetuar virusi, se sa është përhapur virusi, e kjo është në shumë rëndësi. Edhe epidemiologu Zharko Karadzhoski tha se duhet të pritet 7 ditë për të parë vallë a do të ketë klaster të ri, i cili ka dal nga fushata e zgjedhjeve. Pyetëm edhe Ministrinë e Punove të Brendshme se sa persona kanë dënuar në ditën e zgjedhjeve kur festoi pa maska dhe distancë, nga atje me përgjigje të përgjithshme se me datë 14 dhe 15 korrik janë regjistruar 104 raste të cilat kanë shkelur rekomandimet për mbajtjen e maskave.